Juremi se ardhje në Newsour, unë jam Kassandra Palje, jemi së bashku për të parë të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. Rreth 30.000 pensionistë që kanë pasur probleme në njohjen e kontributeve shoqërore për para vitit 1994, tashmë do kenë mundësi që të përfitojnë shumën e pashlyer. Qeveria ka hedhur për konsultim publik projekt ligjin e ri për pensionet, në të cilin është parashikuar njohja e viteve të punës në ish ndërmarrjet shtetërore dhe ish kooperativat, edhe nëse pensionistët nuk kanë dokumenta. Kostoja në buxhet për vitin e parë të zbatimit rezulton rreth 6.9 miliard lek. Njihen periudhat e punës në ish ndërmarrjet shtetërore para vitit 1994 për efekt pensioni, edhe kur qytetarët nuk kanë dokumentat e nevojshme. Projekt ligji tashmë është hedhur për konsultim dhe ka për qëllim njohjen si periudhë sigurimi për efekt pensioni të periudhave të punësimit në ish ndërmarrjet shtetërore, institucione shtetërore, në ish ndërmarrje bujqësore dhe në ish kooperativat bujqësore për ata qytetarë që nuk kanë mundur të sigurojnë dokumentacionin përkatës. Kjo synon përfitimin e një pensioni të paktën sa pensioni social. Ky ndryshim në ligj ka ardhur si pasojë një sër problematikash të evidentuara ndër vite, si mungesa e plotë të dhënave, të dhëna të pjesshme, të fshira apo identitete të pasakta, gjë që ka detyruar shumë qytetarë të i drejtojnë gjykatave me kërkesë padi për njohjen e këtyre periudhave. Por personat që kanë punuar në ish kooperativat bujqësore, rezulton një kosto vjetore e shtuar për 7.500 pensione në vlerën e 1.7 miliard lekëve në vit, ndërsa për personat që kanë punuar në ish ndërmarrjet bujqësore dhe ndërmarrje shtetërore, rezulton një kosto vjetore e shtuar për 22.000 pensione me vlerë 5.2 miliard lekë. Pra në total, kosto minimale e shtuar vjetore rezulton 6.9 miliard lekësh pas hyrjes në fuqi të këtij ligji. Për vitin 2024, mosha për përfitimin e pensionit të pleqërisë për burrat është 65 vjeç, ndërsa për gratë 61 vjeç e 8 muaj, ndërsa periudha minimale e sigurimit është e njëjtë për të dyja kategoritë, 15 vite. Ekonomia shqiptare ka përfituar rekord të ardhurash nga turizmi në vlerën e 4.2 miliard eurove në vitin 2023, ndërsa synim mbetet dyfishimi i tyre deri në vitin 2030. Një revist franceze ka kushtuar një analizë ndikimit që turizmi ka dhënë në ekonominë shqiptare. Ndërsa shkruan se vitin e kaluar, Shqipëria u rendit e 4-ta në botë për numrin e turistëve. Sektori i turizmit në Shqipëri ka pasur një rritje të qëndrueshme gjatë viteve të fundit, është revista franceze Luxus Magazine e dedikuar për turizmin, e cila i ka kushtuar një artikull të gjatë Shqipërisë. Në shkrim theksohet se në vitin 2022 Shqipëria regjistroi 7.5 milion turistë ndërkombëtar sipas Organizatës Botërore të Turizmit, ndërsa një vit më pas, jo më pak se 10 milion vizitorë shkelën në tokën shqiptare. Po ashtu rritja e vizitorëve pritet që të vijojë edhe këtë vit, ku nga janari deri në shtator janë regjistruar 9.7 milion vizitorë të huaj, pothuajse niveli vjetor i vitit 2023. Të ardhurat ndërkohë gjatë vitit të kaluar kanë arritur në nivelin 4.2 miliard euro, ndërsa synim mbetet dyfishimi deri në 2030-ën. Revista franceze shkruan se Shqipëria u rendit e 4-ta në botë me shkallën më të lartë të rritjes, ose më shumë se 53% në ardhjet ndërkombëtare të turistëve në vitin 2023, krahasuar kjo me vitin 2019. Revista franceze Luxus Magazine thekson se kjo dinamika ka kontribuar në mas të madhe edhe në rritjen ekonomike të vendit, pothuajse 5% në vitin 2022, ndërsa PBB-ja përfitoi 12.3 miliard dollar në 2012-ën, duke arritur në 23 miliard dollar në vitin 2023. Pavarësisht se jemi në vjesht, revista franceze i sugjeron turistëve që të eksplorojnë Shqipërinë, e cila mbetet trend i momentit për turizmin.
Arestohet në Tiran Elidon Kotori, një personazh i njohur i botës së krimit dhe me precedent të mëparshëm penal. 49-vjeçari u prangos pasi mbrëmjen e së shtunës ka kundërshtuar me forcë punonjësit e policisë kur ata shkuan për ta shoqëruar në komisariat pas konfliktit që kishte pasur me një person. Gjatë fundit të viteve 90, Elidon Kotori u dënua me 25 vite burg për vrasjen e 3 personave dhe plagosjen e një tjetri. Arrestohet në Tiranë Elidon Kotori, një personazh i njohur i botës së krimit, por edhe për drejtësinë shqiptare. 49-vjeçari akuzohet se ka kundërshtuar me forcë punonjësit e policisë së rendit në momentin që këta të fundit shkuan për ta shoqëruar. Policia kishte marrë informacion se mbrëmjen e së shtunës, Kotori ishte konfliktuar me persona të tjerë dhe në momentin që efektiv të komisariatit numër 1 shkuan për ta shoqëruar e për ta marrë atë në pyetje, ai ka kundërshtuar me forcë. Elidon Kotori është personazh i njohur nga drejtësia, i dënuar me 25 vite burg për një vrasje të ndodhur me 3 viktima dhe një të plagosur. Më herët 49-vjeçari ofoloi dërgoi edhe formularin e vedeklarimit të pasurisë, ndërsa në vitin 2023 ai u hetua në gjendje të lirë pas aksionit për heqjen e kamerave të palishme të sigurisë të vendosura në rrugë. Policia e Shkodrës ka arrestuar 30-vjeçarin që mbrëmjen e së shtunës plagosi me thikë efektivin e policisë teksa ky fundit kishte shkuar për të shuar sherrin në banesë. Policia kishte marrë informacione për dhunë në familje në banesën e të Riut dhe menjëherë nisur drejt lagjes Guerile. 30-vjeçari sapo ka parë punonjësit e policisë ka dëmtuar njërin prej tyre në dorë me thikë. Ai akuzohet për veprën penale kundërshtimi i punonjësit të policisë së rendit publik. Arestohet në Durrës një 42-vjeçar i dyshuar si autor i 4 vjedhjeve. Sipas policisë të shtunën, Elton Tafa ka vjedhur automjetin tip Peugeot të cilin e braktisi në plazhin e Vilbashtovës pasi u diktua nga shërbimet e policisë. Pas disa orësh ai u kap dhe u vu në pranga, por nga hetimet e kryera dyshohet se ky shtetas është autor edhe i 3 vjedhjeve të automjeteve të ndodhura më parë. Nga veprimet hetimore dhe provat e grumbulluara gjatë hetimeve dyshohet se Elton Tafa është autor edhe i 3 vjedhjeve të tjera. Në muajin shkurt ka vjedhur automjetin tip Ford në Rogozhin, në muajin gusht ka vjedhur një tjetër automjet në Luz të Madh në Rogozhin dhe në muajin shtator ka vjedhur një automjet tip Renault në lagjen numër 2 të Kavajës. Moti i keq në Italinë e Veriut ka shkaktuar një viktim, një 20-vjeçar ka humbur jetën teksa po udhëtonte me makinë në momentin kur u godit nga një val e fortë shpërthimesh të ujit. Rajoni më i prekur nga përmbytjet raportohet të jetë Emilia Romagna. Italia është goditur nga moti i keq kur rajoni më i prekur nga përmbytjet raportohet të jetë Emilia Romagna në veri të këtij vendi ku si pasojë rreshjeve masive të shiut ka humbur jetën një djalë 20-vjeçar i cili po udhëtonte me makinë. Vetëm në 4 orë në Emilia Romagna ranë më shumë se 80 mm shi duke sjell përmbytje në qytetin e Bolonjës dhe zonave të tjera përreth pasi proi ravone doli nga shtrati. 15 lumenjë të tjerë rrezikojnë të dalin nga shtrati nga ky rajon veriori i Italisë. Ekipet e emergjencave civile kanë raportuar se kanë shpëtuar 10 persona në zonat e rrezikuara, duke përfshirë këtu edhe qytetarë të cilët kishin mbetur të bllokuar në rrugë të ndryshme në makinat e tyre. Shërbimet meteorologjike në vendin fqinë kanë lëshuar alarmin portokalli në jug të Kalabrisë, në Veneto si dhe në juglindje të Lombardisë. Mediat italiane shkruajnë se kryeministri e vendit Giorgia Meloni është njoftuar për pasojat e motit keq dhe ka shprehur ngushëllimet e saj për 20-vjeçarin që ndroi jetë. Përmbytjet masive në Italinë veriore vijnë pasi përgjatë ditëve të fundit pati raportime për mot të keq edhe në jug të këtij vendi. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Prej 4 vitesh, 61-vjeçaria nga Maliqi i Korçës po përballet me betejën më të madhe të jetës së saj, atë me kancerin e gjirit. Por pavarësisht vështirësive, Nagjie Koçllari nuk e ka ndalur buzëqeshjen. Për ABC News ajo ka rrëfyer se forcën e gjen tek dashuria e fëmijëve të saj. 61-vjeçaria apelon të gjitha gratë që të mos neglizhojnë shëndetin dhe të bëjnë kontrole për t'i paraprirë kësaj sëmundje.
mendova fëmijët, mendova motrat, vëllezrit. Ishte kjo ndjesia e parë që përjetoi kur kuptoi se diçka serioze nuk po shkonte me shëndetin. Buzqeshe nuk e largon asnjë moment, por prej 4 vitesh, Nagjie Koçllari përballet me betejën më të vështirë të jetës së saj. 61 vjeçare nga Maliçi është diagnostikuar me kancer gjiri. Momenti kur zbuloi sëmundje nuk e harron asnjëherë. Më bën një gjendër në gjoks edhe nuk ndenjta asnjë ditë, vajta bëra kontrollin në Korçë, pastaj më nisi në Tiranë. Nagjia zbuloi kancerin e gjirit në faza të hershme dhe kur mendoi se këtë betejë kishte fituar përfundimisht, sëmundja e pabes ju shfaq sërish. Po mori përsërit, më doli në Malçi, pastaj këtu në Qafall. Shumë e vështirë. Është shumë e vështirë luftë me jetën. 61 vjeçaria udhëton nga Maliçi në Tiranë për të marrë shërbimin mjekësor pranë spitalit onkologjik në qendrën spitalore Nën Tereza. Rruga e gjatë dhe kimioterapit thonë se e lodhin, por forcën di se ku ta gjej. Shumë mbështetje. Kam edhe një vëlla që më punon në infektiv dhe më ka suportuar shumë. Kur vjen ai aty më shëron. Edhe gocat. Dashuria për fëmijët. Për fëmijët është. Mendoj ata dhe bëj me forcë. Pas 4 vitesh përballje me kancerin e gjirit, për gratë dhe vajzat ka këtë mesazh. Të bëjnë kontrolle, do të mos e lëm pas dore shëndetin, se është kryesorja. Jo të bëjmë pas punës, pas rutinës që kanë dhe pastaj harrojnë shëndetin. Në çdo ditë të betejës së saj pranë kanë qëndruar fëmijët dhe bashkëshorti, i cili e shoqëron për të marrë trajtimet mjekësore. Ndërsa siç e quan ai, bën çdo sakrificë për shoqin e jetës, për ta pasur pranë sa më gjatë. Dhe kjo vi ka që ngush, ka që në fakt kufiri që ndante dikur shqiptarët. Fitori me ata dhe në. Sipri. Ja, sa Sofia. Mirë më gjesë. Që dhe kemë në shqiptarët? Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, shohim të tjera informacione. Autoritetet në Maqedoninë e Veriut kanë mbyllur kopshtin zoologjik në Shkup pas dyshimeve për përhapjen e gripit të shpendëve. 4 punonjës të kopshtit zoologjik janë në mbikëqyrje mjekësore dhe njëri prej tyre do testohet pasi ka shfaqur simptoma. Kopshti zoologjik i Shkupit është mbyllur nga autoritetet në Maqedoninë e Veriut për shkak të dyshimeve për përhapje të gripit të shpendëve.
Inspektoriati Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarisë kryen kontroller në këto godinë, ndërsa drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik konfirmoi për mediat se një pat ishte prekur nga gripi shpendëve. Katër punonjës të kopshtit zoologjik janë në mbikëqyrje mjekësore dhe njëri prej tyre do të testohet pasi ka shfaqur simptoma. Rezultatet e testit pritet që të dalin përgjatë ditëve në vijim. Personi që dyshohet se është infektuar kishte pasur simptoma prej 18 ditësh duke përfshirë diare, temperaturë dhe ethe. Sipas Institutit të Shëndetit Publik në Maqedoninë e Veriut, 4 personat që janë vendosur në mbikëqyrje mjekësore përgjatë 2 javëve në vijim nuk do të jenë të izoluar tërësisht, por do të kontaktohen çdo ditë nga epidemiologët për të ndjekur gjendjen e tyre shëndetësore. Qytetarëve të cilët kanë vizituar kopshtin zoologjik përgjatë ditëve të fundit, nuk ju është dhënë ndonjë udhëzim nëse duhet të kryejnë apo jo ndonjë kontroll mjekësor. Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. Do t'jeni me mua Sali Doçen për të parë zhvillimet nga 2 konfliktet më të nxehta globale. Sulmi i kryer nga forcat ruse u zgjerua me masakrat kryera në Mariupol, siç ishte bombardimi i një teatri të mbushur me civil. Sipas Institutit për Studimet e Luftës, lagja më e vështirë për Izraelin po kthehet pikërisht lagja Shijaja, ku prej javësh forcat izraelite në Kanjonis ne shohim se struktura mbetet e njëjtë sa i përket zhvendosjes së trupave izraelite dhe nuk shohim përparime dukshme. Së bashku do të shihemi sërish nesër për më trejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale. Të paktën 85 persona kanë mbetur të vrarë nga sulmet e ushtrisë izraelite të shtunën në rripin e Gazës. Numri i viktimave që është raportuar nga Ministria Palestineze e Shëndetësisë nuk është pranuar nga Tel Avivi zyrtar, i cili thotë se shifrat janë të egzageruara. Ndërkohë që ushtria izraelite ka intensifikuar bombardimet edhe në jug të Libanit, duke lënë të vrarë 65 anëtar të grupit militant të Hezbollah. Ushtria izraelite ka intensifikuar bombardimet e saj në veri të rripit të Gazës, ku si pasojë sulmeve ajrore mbrëmjen e të shtunës, të paktën 87 persona mbetën të vrarë dhe mbi 40 të tjerë u plagosën në qytetin Beit Lahia. Ministria Palestineze e Shëndetësisë e kontrolluar nga Hamas ka deklaruar se trupat e 10 personave janë ende në rënuja. Tel Avivi zyrtar ndërkohë thotë se numri i viktimave që japin autoritetet palestineze është i egzageruar. Sulmi ushtrisë izraelite në veri të rripit Gazës shënjestroi një blok banimi ku 5 ndërtesa janë shkatruar tërësisht. Izraeli ka vjuar bombardimet edhe në jug të Libanit ku ka shënjestruar militantët e Hezbollah. Sipas Tel Avivit zyrtar, ditën e shtunë ato vranë 65 anëtar të grupit të mbështetur nga Irani. Këtë të diel ushtria izraelite tha se goditi edhe qendrën e inteligjencës së Hezbollah në Beirut, kryeqytetin e Libanit, ndërsa pretendoi se ka vrarë edhe 3 komandant të lartë të këtij grupi. Nga ana tjetër, Hezbollah ka hedhur më shumë se 70 raketa drejt veriu të Izraelit këtë të diel. Elon Musk shton përpjekjet e tij për të rikthyer Donald Trump në pushtet pasi duroi 75 milion dollar në 3 muaj për fushatën e Republikanëve. Njeriu më i pasur i botës ka organizuar një lotari online ku do ofroi 1 milion dollar çdo ditë për ata që regjistrohen si votues republikan në shtetet më të rëndësishme të betejës presidenciale. Fituesi do zgjidhen nëpërmjet një sistemi online. Elon Musk, njeriu më i pasur i botës, ka premtuar se komiteti politik që ka themeluar për mbështetjen ndaj Trump do dhurojë 1 milion dollar çdo ditë deri në ditën e zgjedhjeve për çdo që nënshkrua një peticion online për të shtuar sa më shumë votues republikan të regjistruar në shtetet kryesore të betejës në garën presidenciale. Kreu i ekzekutivit Tesla nuk humbi kohë dhe dha çekun e parë me vlerë 1 milion dollar ndaj një votuesi republikan në Pennsylvania, një burri të quajtur John Dreher. Fituesit e 1 milion dollarëve do të zgjidhen nëpërmjet një shorteu ditor tek votuesit e regjistruar në peticion. Në këtë peticion votuesit, qofshin ato demokrat apo republikan, nënshkruajnë duke dhënë të dhënat e tyre ku përfshihet emri, mbiemri, numri i telefonit si dhe detajet e tjera. Deri në ditën e zgjedhjeve, njeriu më i pasur i botës pritet të financojë me 17 milion dollarë këtë event që synon të nxjisë votuesit për të rikthyer republikanin Donald Trump në shtëpinë e bardhë. Vetëm për gjatë 3 muajve të fundit Elon Musk ka dhuruar 75 milion dollarë në mbështetje të fushatës së Trump. Sipas asaj që zbuluan autoritetet federale disa ditë më parë, që prej vitit 2002 kur mori në shtetësinë amerikane, Elon Musk kishte shprehur publikisht
Sa ishte një votues demokrat, por këtë vit ai deklaroi se nuk mund të besojë një presidenti si Joe Biden dhe zgjodhi të mbështesë publikisht republikanin Donald Trump pas atentatit që u bë atij në muajin korrik. Musk ka konfirmuar mbështetjen e tij ndaj Trump edhe medaljen e përbashkët që ata bën së bashku në Butler, Pennsylvania në fillim të këtij muaji. Donacionet e Musk për republikanët e bën atë pjesë në klubin e donatorëve më të mëdhenj për rikthimin e Donald Trump në shtëpinë e bardhë, duke përfshirë këtu bankierin Timothy Mellon dhe miliarderen e kazinove Miriam Adelson. Në maratonën e Tiranës, me 5.000 pjesëmarrës në garë nga 50 vende të ndryshme të botës, Luiza Gega thyen një tjetër rekord kombëtar. Atletja shqiptare fitoi garën e 42 kilometrave për femra në një kohë rekord prej 2 orë e 34 minuta e 7 sekonda. Për kryebashkiakun e Tiranës, Rion Veliaj, ky aktivitet i kthyer tashmë në traditë është promovimi më i mirë që mund t'i bëhet kryeqytetit ton kudo në botë. Për pak çaste do të kemi edhe materialin e plot gati, ku do të kemi edhe të gjithë pasqyrimin e gjithë garës që është bërë sot në maratonën e Tiranës e ndjekim. Kthyer tashmë në një traditë, maratona e Tiranës zhvillohet këtë 28 orë në kryeqytet në editurin e saj të 8. Rreth 5.000 garues nga Shqipëria dhe 50 vende të botës marrin pjesë në eventin sportiv më të madh të vitit. Tani për të mbërritur Luiza Gega mbërriti e para në vijën e finishit duke fituar maratonën e Tiranës në kategorinë 42 km për femra. Atletja shqiptare përfundoi garën për 2 ore 34 minuta e 7 sekonda. Gega shprehet emocionuar që arriti të thyente rekordin kombëtar, duke theksuar se për të ishte një sfidë e vështirë për shkak të problemeve shëndetësore të ditëve të fundit. Pjesë më fund maraton, sepse është garë shumë sfiduese, është 42 km, garë dhe olimpike, kështu që është sigurisht shumë e vështirë. Pate gjeni gripale ditët e fundit, por që prapë doja të thyja një rekord kombëtar, buri që do ta thyja në Tiranë, sepse pa tjetër ka emocion tjetër të vraposh në vendin tënd, dashmë më tepër tani më në Tiranë. Kryebashkiaku Rion Velia, i cili dorëzoi medaljen e vendit të parë Luiza Gegës, thekson se aktivitetet e tilla sportive e promovojnë Tiranën. Shumë prej atyre tuajve që kanë ardhur sot kanë një justifikim tjetër të vinë prapë, të vinë me familjet, të blejnë një apartament, të fillojnë të investojnë në Shqipëri, sepse unë besoj që sa më shumë hapet Tirana, sa më shumë zhvillohet Tirana, sa më shumë investohet Tiranë, aq më shumë ngrihet edhe gjithë Shqipëria dhe ecën përpara. Në kategorinë 42 kilometra për meshkuj, 3 çmimet e para u rrëmbyen nga garues nga Kenya. Edhe në kategorinë 21 kilometër, fituesi dominuan nga vendet afrikane. Ndërsa në distancën 10 kilometër, vendet e para për kategorinë e meshkujve dhe femrave u fituan nga 2 shqiptarë. Emocionet e garës i përjetuan edhe 10 persona me aftësi të kufizuar, të cilët morën pjesë në kategorinë U2. Safet Plaka, një nga fituesit e kësaj kategorie, jep një mesazh të rëndësishëm sensibilizues se për të sfidave mund të arrijmë gjithçka. Angazhohen sa më shumë njerëz me aftësi ndryshe, sepse janë, edhe pse janë disa janë ka shumë më shumë se kaq. Po parashikimet nuk i lejojnë që të vinë këtu. Shumë nga garuesit jo profesionistë morën pjesë në maratonën e Tiranës për të sfiduar aftësitë dhe për të treguar rëndësinë e aktiviteteve sportive për një jetë të shëndetshme. Maratona e Tiranës është një aktivitet që më pëlqen shumë sepse mbledhen edhe gjithë njerëzit, mbështesin. E parë që marr pjesë në maratonën e Tiranës, po ku marr pjesë edhe në maratona rajonale. Pëlqen hobi kom sportin, vrapoj kur kam kohën e lirë. Përshëndet. Gara ishte fantastike dhe ju uroj të gjithë nënave dhe motrave tona të marrin pjesë në këtë garë për të sfiduar jo vetëm moshën, po për të pasur një shëndet të plot mendor dhe fizik. 21 kilometra është pjesëmarrja 8 në 8 maratona që marr pjesë në Tiranë, 21 kilometra që nga fillimi. Po kjo ishte një garë fantastike për mua, isha në gjendje shumë mirë fizike, pasi dëmtimit 2-3 mujor dhe e kam shijuar këtë garë. Edicioni 8 i maratonës mblodhi në Tiranë pjesëmarrës nga vende të ndryshme. Vi nga Italia, marr pjesë për herë të parë në maratonën e Tiranës. Në fillim e pata pak të vështirë, por ja dola ta përfundoj garën. Do të rikthehem sërish. Gara e zhvilluar në 4 kategori, nisi në orën 9 të mëngjesit nga Sheshi Skënderbej. Për mbarvajtjen e kësaj ngjarje sportive, policia e shtetit hartoi një plan masash, duke bllokuar rrugën në qendër të Tiranës dhe përreth ku u zhvillua gara.
Dhe ishte gjithçka përgatitur për News Hour, të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota. I gjeni në faqen zyrtare, abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj.